Sot jemi këtu në Pagarush, normalisht që kemi ardhën për një person të veçantë, kemi ardhën për një kantare, e cila i ka kaluan, jo vetëm anën kombëtare, po dhe ato ndërkombëtare. Kjo është në zhmije Pagarusha, po i zbulohet busti këtu sot, dhe normalisht kemi ardhën për me ndëruan, sepse aja ka meritu, ka merituan me ndëruan për zgjalli, po edhe sot. Dhe sot ajo është e pavdekshme, sepse konga të kësaj e bën pavdekshme. Dhe normalisht të kontributin që ka dhënë pre emancipimit e femrës por shqiptare, e deri sot ku jemi të tubuar këtu të gjitha gjinive flet, që dikuar ka vetëm në gjimie këtu, normalisht se kjo o madhështore. Prandaj edhe këtu Pagarusha, egzoftë kështatore, edhe Kosovë, edhe të gjithë shqiptarët. Faleminderit, Ismet. Sko gjanë, respekt. Lola. Por ule me paralizmija Pagarusha. Faleminderit shumë. Nese, Sadi e Ferizi e kanë qukë kongën, për flerike, në lënkonen të Anglijës, në 1966, normalisht, se këtu është kjo zonë që ka dërguen kongën paralizmija Pagarusha në tërë botën, në tërë dhe në tëksor, kongën popullore. Pra ne mburrimi me te, mburrimi me gjithë ata që i përmena, me ata që si kom përmen, e veç pak me këte që sot është në qendrë të vëvendjes, ku për qelet busti, dhe normalisht dhe ta vizitojmë shpesh këtë vend. Në më vjejtë shumë i shmet. Në pajitë.